Dritat e kalasë rëzafës nuk kanë zgjatur më shumë se dy muaj. Persona të papërgjithëshëm kanë dëmtuar dhe vjedhur rjetin e ndryqimet. Denoncimi është bërë nga Drejtoria Rejonale e Kulturës, e cila e ka quajtur krim në tre shigimin kulturore, vjedhjen për her të dytë të rjetit ndryques. Drejtoria Rajonale Trashëgimisë Kulturore në Shkodër dënon me fort çdo akt dhe dëmtim të trashëgimisë kulturore dhe pronës publike, për fat të keq, për dëmtimin dhe vjedhjes ka rënë këto ditë edhe rryet ndriçimit të jashtëm në Kalan Rozafa. Për të dëmit ekonomik, ky është një cenim i rëndë i imazhit të siteve tona, trashëgimisë tonë kulturore, në sytë vizitorëve dhe bie ndesh me përpjekjet tona të përbashkëta për rikthimin në normalitet të sezonit turistik, goditur rënd nga pandemia globale. Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore në Shkodër i është drejtuar organeve të policisë së qarkut të, të Shkodrës për vënien përpara përgjegjësisë ligjore të çdo individi që cënon apo dëmton simbolin e qytetit ton, Kalan Rozafa. Ky reagim le të shërbejë si një thirrje dhe sensibilizim publik për të gjithë bashkëqytetarët për ruajtjen e sinjalizimit e çdo tentative për dëmtim. Trashëgimia kulturore është pronë e të gjithëve. Kalaja u ndriquar në muajnë mars, ndriqimi cilje më herët është bërë 10 vitë më parë, duke përfunduar në të njëtën situatë, të shmonë në praktë të, prak të sezonit turistik, Kalaja mbetet sërish e pa ndriquarë.